ja çfarë do të ndodhë nga dita e sotme për të gjithë duanpirësit në Shqipëri. Nëse ju duhej një arsye më shumë për të lënë duanin këtë vit, ndoshta sapo e gjetët. Sipas ndryshimeve të paketës fiskale për vitin 2018, tashmë një paketë cigaresh do të kushtojë 7 lekë më shumë se më parë. Ndryshimi hyn në fuqi që nga data 1 janar 2018. Gjithashtu, ndryshime do të ketë edhe në fushën e teknologjisë dhe informacionit, pasi nga 1 janari qeveria ul tatimin mbi të ardhurat për të gjitha bizneset e kësaj fushe, nga 15% në 5%. Kjo ulje do të aplikohet për ato biznese që prodhojnë software me destinacion jashtë Shqipërisë, me qëllim që të nxitet ky sektor që prodhon për eksport. Nga sot rreth 9600 biznese me xhiro nga 2 milion deri në 5 milion lek do të përfshihen në zinxhirin e TVSH-s, sa kaq lehtësira do të ketë për turizmin. Me qëllim nxitjen e këtij sektori, resortet me hotelet me 4 yje dhe 5 yje për vlerë investimi mbi 8 milion euro do të paguajnë tatim fitim për 10 vitet e para dhe përjashtohen nga pagesa e taksës së infrastrukturës.